Kryeministri Edi Rama dhe kabineti qeveritar që prej ditës së sotme janë Elbasan në pritje të ditës së verës. Pas mbledhjes së parë me dyert të mbyllura, Rama ka dalë përpara gazetarëve duke thënë se këtë vit do të investohet shumë për infrastrukturën rrugore. Dy gropa, cilat kemi bërë përpjekje për t'i mbushur, kanë parasysh rrugën Elbasan-Tiranë. Rruga më në fund finalizohet brenda këti viti, të ecet më tutje me segmentin Qukuz-Qafploq që lidh Elbasanin me Korçën. Kryeministri bëri dhe batuta kur u pyet për arrestimet të peshqve të mëdhenj. Unë nuk kam lajmëruar asnjë arrestim të bujshëm, se unë nuk lajmëroj arrestimin, se nuk kam detyrë të arrestoj njerëz, edhe kështu që kur të zgjoheni nga ëndra ku më keni parë duke lajmëruar arrestimet të bujshme, mund të bëhemi bashkë për një konferencë tjetër shtypi. Ju sugjeroj një ecje në shi për të zgjuar nga gjumi. Në Selin Blu, pas disa ditësh akuzash kundrejt kryetarit Basha, ka shkuar ambasadori Donald Blu. Mësohet se në takimin që zgjati mbi një orë u bisedua mbi zbatimin e reformës në drejtësi, luftën kundër krimit dhe drogës dhe proceset e ardhshme politike brenda vetë Partisë Demokratike. Kryetari LSI-s, Monika Kryemadhi, gjatë një konference të hapur për mediat, është shprehur pesimiste në lidhje me antarësimin e vendit tonë në Bashkimin Evropian, duke fajsuar kryeministrin Rama. Personi të cilit nuk i intereson më shumë nga gjithë mos hapja negociatave është Edi Rama, sepse hapja negociatave kushtozon dhe vendos brenda një kuadrati ligjor dhe rregullash, të cilat ai nuk i ka me shumë dëshirë t'i zbatoj këto. Ndërsa ka ndalur edhe tek varfëria në vend, duke u referuar jo vetëm raporteve ndërkombëtare, por dhe mbylljes së mira bizneseve në vendin ton, lëshoi edhe një betut duke përmendur dhe çizmen. Pas 60 vjetëve ne do të kemi shansin të jemi meritmet mesatare me vendet e Bashkimit Evropian. Kur unë të jem 104 vjeç, ne do të jemi pothuajse si europianët dhe jam e bindur që stërniprit dhe stërmbesat e mia do më thonë të thaft dora që ajo çizme jote nuk i ra mund kokë Edi Ramës, që ta shkunte pak nga trut dhe të bënte diçka të mirë për këtë vend.